Ja, la si kukën, ja, si edhe ashtë dhe që ishë... Ta e shpaq që ki t'i shka t'bon? Një cukëll? E, cukëll. Pas i cukëll jem bo. Je bo, e, nuk e di, nuk e di. Qështë kam lirë, si bërë janë mirë. Për nga është historia apo priardja emri të në cuf? Emri jem është emri për nga mbirit. Po, Jusufi, alej se lam. Jusufet, po, unë e kom emri Jusuf, dhe mbi emri e kom Islami. Për ndyshe, për e ardhën që taman, taman, nuk e di, po e kam edhe trashëgum për gjyshe. Po edhe për qëta, do është të ma shumë, e ki trashëgum, më thonë nga gjyshe, ka handonë amnë. Po, trashëgim nga gjyshe, ka shkolla, nuk është shumë që këmë përshtatë shumë, po ka puna, baras. Po, për shambull, unë po du me të regu historinë e emri tem, që është përkëthim i emri të nanës time. Më thonë, nëse nana ime ka emrin Kimete, që në përkëthim i bjen Vlerë. Në thonë Kimet Le, Vlerë. Edhe prindrit e mi kanë mendu me përkëthy. Dhe më thonë, pas kemë dhe emra shumë të majnë, atër. Po, po. Jusuf. Është shumë e rëndësi emri, qyshe më bartë, me qëfar përgjithsi e ki. Më thonë, të shoqëran gjithmonë. Me tari të ratë. Pra ndaj edhe shumë e rëndësishme që emrat të vijen me kuptim. Super. Unë e gëzona që spaku paka shumë të ndjerën gjyshen e jasë bardhe atë emri që ka pasë. Jo me notat mira, po edhe gjyshin e më pas një për mësusë dhe të parë në shkollën isha tërë atë Samarveç ta shërës Fajkonica, që ka dhonë në gjuhën Shqipe, edhe mënona me buat prezentimin më atë mirë, në në shënë si trashegjen që më ka ndonë emri. Edhe që falenderoj prindë që më ka ndonë këtë emri. Nuk ka rëndësi se qëfar emri ke, por është rëndësishme të dim për nga vjena emre dhe qëfar do me thënje ka, se më varët për shambull nga familja në familje, se në qka është e fokusume ma shumë. Kështu që... Një PM, djali modës, për shambull e ka emrin të mërë, malet të të mërët. E kanë gjithë... Djali e me ka emrin Mal, që ka kuptim shumë të bukur shqiptar, Mal. Mesës, motra e kanë gjithë emrin Njanar, ase ka linë Njanar. Kështë që ja ka përshtat dhe emra shumë të mirë, shumë interesant që është zërë asin e mi përshëndetë që. Okej, rëndësishme pra thash është kuptimi. Prejarë dhe alë kuptimi. Kuptimi. Okej, pini ujë rrugove që ku e si dashur, sepse e dim vlerën që ka kjo ujë që vjen direkt nga bjeshkët e rrugovës, e pifshi për shnet, pas taj pijet natural të cilat janë 100% natural edhe janë të jarë zakonshme. Nuk e di nëse kam betë ndo një shqiptar pa e provu këtë shije, ka që natyrale që vjen, du me thonë, nga fruta tona. Po, lirisht. Lirisht, unë sot zdu me njësë asë me ujë, asë me pije, në ndërko normal, se kur po më vjen... Ty për shtina më dijetë, prej sotit jom dijetë, se puna e shëqerit. Ti, asë ujë, asë shëqerit, asë ishë kërgjë, asë me ongër, asë me pi, kërgjë. Cuba më ka kompleksu, sot ju lutëm, që ku së dashë komentoni, a jom shnu shumë a jo. Unë e vashë, këshë, jësë, së shnu shumë. Tu do është me anis, du me thonë, e bona hap, pas ka në një të mëllë. Komplimenti jarë zakonë shumë. Okej.